E dini që ekziston një metod që modifikon qelizat? Dikush nga ju do thot, po që na interesone, qelizat janë trupi juaj, qelizat janë çdo gjë. Qelizës, në qofë se ti je për të ngrënë, për ta, pra e ushqenë si shduhet, qeliza mund të jetoj sa të doni. Bile, në qofë se ti e degradon qelizën, pra je pushqim jo të mirë dhe e trajton kesh, ajo vdes, pra vdisni ju. Kështu që ju më vde, më zdek shikur, por që më dëgjoni me vëmendje sepse është për të mirën tuaj. Ky objekt ose kjo gjë që modifikon qelizat është piramida, por nuk do flas për piramidat që kemi folur gjithmonë. Jo, do flas për një piramidë të çuditshme e realizuar nga një zonjë ose nga një mikesha jonë. Ishte viti 1900 ca, 1910 mos gaboj 94, dhe kjo zonja u zhduk nga shtëpia, ishte e vogël atëre, jo, në 80 ca, mos gaboj, ishte e vogël, 80 ca, nuk e mbaj më të mirë, se ma ka treguar, po se mbaj më të mirë, dhe se s'është ky thelbi bisedës, është thelbi i bisedës është piramida që ajo krijoi, një piramidë shumë të çuditshme që i ndryshoi jetën. Pra modifikimin e qelizave. Si që thash, ajo ishte e vogël, ishte 13-14 vjeqe dhe ishte brenda shpis. Byllur dyrt me dryla, me 3-4 qelca, sepse jetonte në Milano, në katin e 7-8, mos gaboj, dhe natën ajo u zhduk. Iati u ngrit në mëngjes, e kërkoj gjithandej, nuk e gjeti. Qudia ishte që dyert ishin mbyllur, dritarët ishin mbyllur, dritarja nuk dilte dot, por dyert ishin të mbyllura, si ishin mbyllura më përpara, pra ajo kishte dalë dhe dyert nga brenda ishin të mbyllura, me kyç, me të gjitha, pra edhe sikur të kishte gjetur çelsin kjo, për të dalë jashtë, dyert ishin mbyllur nga brenda, dhe qudia e të gjithve është se si kjo doli jashtë, nga doli, sepse nga dritarja nuk mund të dilte, ishte shumë lartë. Dhe si përfundim këta bën një denoncim dhe e gjetën në periferi të Milanos. Atëre, që atëre kjo nuk të regoj gjë, që është e vërteta, e ka të reguar më vonë edhe shpis familjarve, por edhe kur më foli që për këtë argument, e kam njohur rreth vitit 2013-2014, më zgaboj, dhe më ka të reguar që se çfarë i ka ndodhur. Atë thuhet që e rëmbyen disa njerës, thot ajo, janë të gjatot 2 metra gjysëm, 3 metra, por janë komplet të bardhë, thot, me një qalë të bardhë nga fytyra. Janë të mamë si njerës, po hundën, po thuaj se nuk e kanë, thot, sepse është shtypur totalisht, dhe vetula nuk kanë, kanë sy të mdhenjë, dhe kokë të rumullakët pak më të madhe se sa njeriu, por thot janë tamam si njerëz, veç se janë të gjatë dhe janë të veshur, nuk janë kështu me tuta, apo janë të veshur me kostum dhe gravat. Dhe këtë ajo e ka treguar në një hipnozë regresive, dhe pastaj me kalimin e kohës u hap, u shpre dhe filloi që t'ua tregonte prindërve, të gjithëve, miqve. Nëse kjo në atë kohë i than se kjo kërkoi një, duke kontaktuar gjithmonë me këta njerëz, këto qenje, ti themi kështu, këto qenje, ata e sugjeruan, se i than, çfarë ke dëshirë ti të bësh? Sepse mendohet që çdo gjë, pra i plotësohet dëshira, çdo gjë që ti kontakton, qoftë me qenje, qoftë edhe kur thua për shkakun që ke dëshirë për diçka. Si për shkakun kur thua dua diçka dhe ajo realizohet. Por influencojnë qelizat ose grimcat për rreth teje. Më ndiqni me kujdes, sepse duket pak komplekse, por më ndiqni me kujdes. Do mundohem që të jem i qartë. Më thoni nëse nuk e kuptoni. Dhe po thosha, dhe kjo dëshironte që të ishte gjithmonë e re, pra jo e bukur, por e re. Dëshira e saj që mos të plakej kurrë. Dhe çudia është që ata i thanë që të krijonte një piramid, po jo një piramid të madhe. Piramid, i than vetëm ato mizurat se si do të ishin, centimetrat. Ajo nuk është shumë e lartë, është 60 centimetra, dhe
Çfarë bën me këtë piramidën kjo? Është vetëm një në formë metalike, prej bronzi, dhe nuk ka faqe, pa faqe, është vetëm si skelet. Dhe kjo me anë të kësaj piramide, kjo vë një shishe, shishe qelqi, me ujë, ujë normal. Jo ujë të blerë, jo, ujë normal, e mbush nga rubineti ujin dhe e vë atje. Dhe e vë për bri, jo brenda piramidës, sepse fillimisht ajo e vinte brenda piramidës, po dilte shumë i trash uji. Çfarë do thotë kjo? Shikoni. Ajo pasi vë shishen jashtë piramide, pas 8 orësh, 7 orësh apo 8 orësh, uji bëhet si qull. Pra në formë si thuhet gelatine, si jo si krem, po si i qullt. Okej? Okay? Dhe jo shumë i qullët, sepse në fakt ajo kure linte shishen brenda piramidës, bësh po thua i qullët fare si krem. Por kure i than ata që ta lë jashtë, sepse i than është shumë, në fjalë kure përdor këtë është një solucion shumë i fort, dhe bëhe pak më të lehtë i than, ajo filloj që ta linte jashtë shishen dhe shisha, kjo uji bësh pak më i lëngët. Pra uji trash dhe ajo e pi këtë. E pi gjatë gjithë ditës. Çdo natë lë atë atje, atë shishen, edhe pi ujin. Tani, ç'është e vërteta, ajo grua, sepse është grua, është 60 sa vjeçe, tani, ajo ngjason si një 38-40 vjeçe, sot. Është e vërtetë. Unë e kam bërë një video tjetër këtu në Facebook dhe është shumë çudi që se si, sepse shumë njerëz thonë, po mirë, këto qenja, po këta njerëz, apo këta, thuaj si të duash, janë vetëm fantazira. Okej, e zëmë si kur është fantazi. Si është e mundur që ajo ka krijuar një piramidë të tillë në shkallë të zvogluar si piramida e Keopsit, parafërsisht, sepse është në shkallë të zvogluar. Ajo nuk e dinte, sepse nuk ishte aq e informuar në atë kohë për piramidën e Keopsit, sa ishte, si e qysh, dhe në qoftë se do të mund të bënte një piramidë të tillë. Po prisni se nuk mbaron me kaq. Merreni me mend. Ajo shkoi, sepse shkoj në disa konferenca dhe njerë, rreth viteve 2000 ca, nuk më mend data, nuk dua të them data, që mos të gaboj, shkoj në një konferencë në Torino dhe foli për këto abductions, në një fjalë njerës të marë ose të rëmbyer. Dhe aty foli për piramidat, në një fjalë për piramidin që ata i këshin thënë. Dhe aty, çuditërisht, një fizikant, që ishte pjesë i këtyre si relator, ai provoi që të bënte një piramidë të tillë dhe doli fantastike. Pra doli e njëjta gjë që kishte bërë ajo në një formë pak më të vogël se ajo piramidë, por në shkallë, dhe ç'bëri ky fizikanti, më falni, pak më të madhe e bëri, por ç'bëri ky fizikanti, ky bëri një e bëri si mund ta thuash, shkruajti projektin dhe e bëri si një ide të re, e regjistroi si ide të re dhe sot keni piramida në çdo cep të globit që e përdorin këtë piramid për të stabilizuar qelizat e trupit të njerëzit. Kjo nuk është fantazi, e? Shiko, quhet healthy pyramid. Ose më mirë piramida e shëndetshme. Piramide kurativa, mund të shkruani në italisht, okej? Okay? Dhe çudia, si që thash, është që kjo piramid me të vërtet stabilizon qelizat e njeriut. Bile do t'ju them, para disa viteve kemi bërë një emision, emisionin Enigma, ku flisja për një spa, është një spa në Kaliforni, është vetëm për disa, jo për të gjithë, pra ti mund të jesh i pasur sa të duash, nuk mund të shkosh atje, dhe kjo spa ka një piramid të bërë me komplet prejari. Është vërtetë, kjo ekziston, atëre ishte vetëm një fantazi, sepse ishin vetëm thashe theme,
që thuashin lartë e poshtë, kisha bërë këtë në 2013 në bëra këtë kronik, por sot ju garantoj që është e vërtet. Dhe shkojnë vetëm disa politikan apo disa njerës që ata që kanë në dorë monopolin, janë vetëm pak familje. Dhe shkojnë aty, çfarë bëjnë ta? Shtrien tek ajo piramid me gjoksin sipër, pra kështu, dhe gjysmë e trupi, sepse këmët i mbajnë jashtë, nuk janë totalisht në piramid, brenda piramides, por vetëm trupi, dhe rrinë aty për disa minuta, ose një orë mos gaboj, dhe grimcat e, jo vetëm të piramides, atë që prodhon piramida, pra atë energji që prodhon piramida, por edhe grimcat e arit, ndikojnë në ADN-n e njeriut dhe e pastrojnë totalisht. E kalojnë, pra e çojnë të gjithën në 8 Hz. Ose në rakjet më fantastike, më fjalë që ajo vibrimi më fantastik i qelizave ose i ADN-s son. Dhe kjo bën që ata të mos sëmuren kur, ose në qofse janë të sëmur, shërohen. Nuk është fantazi kjo. Dhe po thoshja, këta, si e dinin këta, kush e ka bërë atë piramid, si e dinin këta, se ka vite kjo piramid, nuk është sot, që ajo piramid në atë formë shëron, si e dinin. Dhe po them tjetër në tani, kjo, nga e, në kush ja tha kësaj, vaj, kësaj gruaje, sepse është grua tani, që duhesh bërë ajo piramid në atë formë që të mund të shëronte. Dhe tjetra, tani, fizikanti që bëri këtë piramidën, dhe tani është përhapur në gjithë botën, e gjenje, mjafta kërkoni, ky u bazua në këtë dhe këtë falenderon çdo ditë, bile i qon edhe dhurata, sa herë që shkon në Rimini, se ajo tani jeton në Rimini, i qon dhurata, ajo ka lokale, ka jep me qira, ka palate, në fjalë, jeton mirë, nuk ka nevoj për, bile ka dhe një spa ajo, kjo zonja këtu, një spa është një vend ku ben masaje, truke, pishina, bile edhe kurohen nga shumë patologji, përsa i përket energjis po flasë. Dhe, po ju them, edhe njerë, si ishte mundur nga e dinte kjo, që ajo piramid shëronte. Pra, mund t'ju besojmë atyre teorive që ka me të vërtet diçka ati jashtë qeni, apo format të tjera jete, që me të vërtet ekzistojnë dhe kanë inkurajuar njeriun që të modifikoj historinë gjatë jetës, nuk e di. Megjithatë, kjo është një histori e vërtet, kjo që u thash nga ana ime, unë këtë që u thash është e vërtet, kështu që kërkoni ju nëse mendoni që ka diçka që nuk përputhet me idetë tuaja. Por kërkoni këto piramida, Healthy Pyramid ose piramida kurative, sepse mund t'ju duhet ndoshta ndokujt nëse i intereson për të stabilizuar qelizat e tij. Apo jo, si thoni. Hajde, kalofshi bukur, një ditë këndshme dhe mos harroni t'i bëni like videos, të lini komentin tuaj dhe do t'i lutesha të ftoni miqtë tuaj të shkruajnë në këtë kanal. Ose ju që gjendeni këtu rastësisht, nuk ju kushton asgjë, bëni klik aty tek faqja dhe t'jeni të informuar, sepse këtu vetëm informohemi. Hajde, kalofshi bukur, ditën e mirë.